Mirë mëngjes, fëmi! Tani, më dëgjoni pak, do më dëgjoni se çfarë do të mësojmë sot. Sot do të mësojmë se si përgatiten librat për lexuesin. Por, se si përgatiten librat, ne do të mësojmë të shtyp shkronja Dea Print. Fëmi, do bëhemi gati? Të shtyp shkronja Dea Print. Dhe më parë librat përgatiten në redaksi dhe më pas vinë në shtyp shkronjë. Ky është hapi i fundit i procesit të krijimit të librit që ne marrim në duar dhe lexojmë. Si thuani fëmi, le të futemi brenda të shohim se çfarë ndodh në shtyp shkronjë? Ejani! Mirë se erdhët në zonën së dashur fëmi, nesër do jeni në klas, apo jo? Po! Kështu që sot kemi ardhur në një rrugëtim të bukur të librave që do keni në bangat e klasës tuaj. Keni në një çik interes që dini për librat? Po! Atëherë do fillojmë rrugëtimin tonë. Unë quhem Valbona dhe përfaqësoj shtyp shkronjën që sot ne do flasim në lidhje me librat. Po të kam parë në YouTube. Më ke parë shumë mirë. Pra, ne jemi nxënësit e shkollës Ernest Koliqi, klasa parashkollorit. Bravo, të gjithë që keni shumë të bukur, vajzat e dhe djemë. Atëherë, dhe ne kemi ardhur, për që kemi ardhur për të shikuar libra. Për të mësuar se si libra. Bravo, bravo, dhe këtë gjë, ne do të nisim nga rrugëtimi joni parë, familje e paparë që normalisht juve jua kanë lexuar prindërit. Ne do mësojmë shumë gjëra. Si bëhet ky libër? Që nga hapat e parë derisa përfundon dhe vjen në shtëpinë tuaj me një dhuratë që i bëni njëri tjetrit. Patjetër. Jave Kristofor Kolombi. Jave Marco Polo, Beethoven, Leonardo da Vinci. Ashtu si që shpjegova për librin, është një punë shumë e madhe në redaksi që punohet dhe të gjithë njerëzit para se të bëjnë një krijim, e krijojnë në letër. Mbas letrës ajo kalon në kompjuter që të gjithë shkrimtarët normalisht e dorëzojnë në një redaksi që ne na vjen gati libri ku ju e shikoni në këtë paraqitje. Unë po ju tregoj një libër teatri. Sigurisht nesër do jetë abetarja juaj në klasën e parë. Besoj, po sigurisht në shtator njëri nga ju do shkoj në bangat e shkollës, apo jo? E filloni juve vitin tjetër klasën e parë? Shusho, vitin tjetër abetarja do jetë në bangat tuaja. Si abetarja, unë ju tregova një teatr dhjetë. Sigurisht nesër do keni matematikën, gjuhën, libra që a ideali kishte qef dhe inxinjerin. Të gjitha libra do fillojnë këtu. Dikush do bëhet mësues, dikush tjetër mjek, apo dikush tjetër... Mësuese! Bravo! Mësuese! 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 Mësuese!
bravo, kristal. Ka ruash me motora. Atëherë, si që shpjegova, libri vjen këtu dhe vjen në kompjuter. Shkrimtari e shkruan në letër, e hedh në kompjuter dhe redaktori bashkë me dizajnin e bëjnë diçka të bukur që juve t'ju pëlqej. Hapi i parë bëhen lastrat. Ju mbase sot nuk e kuptoni se jeni shumë të vegjël dhe prindrit tuaj kur t'i tregoni ç'është lastra, do ta kenë diçka shumë për të pa kuptueshme, por sot do jetë diçka që për ju është hera e parë dhe do ngelet shumë kohë në mendjen tuaj. Atëherë lastrat mund t'ishin shumë pak. Lastrat janë këtu. I shikoni, lastrat janë cyan, magenta, yellow, black. Ju po ju a them nga ngjyrat në anglisht, sepse ashtu është dhe termi. Ju e dini çfarë cyani? Ngjyra cyan është bloqelli. Magenta është e kuqja, yellow është e verdha dhe black është e zeza. Atëherë të katra ngjyrat bashkë po bëjnë kopertinën shumë ngjyrshe. You know the colors? Yeah. Very good. Okay. And me. Teknologjike dhe kjo është bashkimi i ngjyrave, atë çfarë ne tham. Kolori i ngjyrave këtu është bashkuar bashkë dhe ne na kanë dhier këtë produkt që mund të ishte një libër, është një flyer ose nesër është dhe libri që ju do keni në bankat tuaja. Atëherë shumë mirë, vajza më pyeti një gjë shumë të mirë, a bën gazetat kështu? Sigurisht dhe gazetat bëjnë kështu. Sepse është letra që printohet e njëjta gjë si libri. Atë formatin e vogël tani shikojmë një makinë me formatin e madh. Qofse e shikoni, kjo është gjeografia 10 si libër. Dhe ne e quajmë nga ana teknike pashikull. To janë të gjitha leksionet që ju keni në mësim nesër kur t'jeni në bankat e shkollës. Do shikojmë se si ky pashikull që ne shohim këtu do paloset dhe do bëhet libër. Shkojmë e shohim bashkë. Nga njëra anë të bardhë dhe nga ana tjetër të shtypur. Tu e shikoni që nga të dyja anët kjo është e shtypur dhe e palosur. Peta që është aty, zonja bukurie, merret gjithkohës me pjesën e palosjes dhe është palosëse. Përshëndetje të bukurie. Përshëndetemi. Përshëndetje të bukurie. Vazhdojmë. Në bas ti momenti, të gjitha këto që janë të palosura, në makinën që ne shohim të demonstruar këtu, kalon në lidhjen e librit. Do e shohim pak a shumë bashk? Hajde! Si që shikoni, ajo teta bukurie që ju shpjegova që bëri palosjen, të gjitha pashikujt janë të renditur në makineri. Dhe janë të vendosur në këtë makineri që quhet binder. Kjo bën gjithjen e librit. Qofse e shikoni të gjithë pashikujt e librit janë të vendosur në binder dhe në mënyrë automatike makina i mbledh dhe i ngjit. Këto janë 16 faqe, që në qofse një libër ka 120 faqe, palosen dhe vendosen një nga një për të ngjitur në përfundim.
librit. Të gjitha kopertinat vendosen në këtë makineri dhe bashkohen bashkë me fashikujt. Fashikujt që i shtypte makina që ju thash pak më parë. Ngjyrat krijohen nga lastrat që ju thash pak më parë. Bashkohen ngjyrat të gjitha bashkë dhe bëjnë këto kolore shumë ngjyrshe që jemi këtu. Sa më të bukura të jenë ngjyrat në kompjuter, aq më të bukur dalin edhe librat. Atëherë sot ju pat librin nga fillimi deri në fund. Ky është procesi përfundimtar i librit, i ngjitur siç e shikoni, nga kopertina bashkë me fashikun që ai kishte deri në përfundim që është i paketuar dhe gati për në bankat e shkollës. Ju keni një dosje një hap drejt shkollës, më tregoni diçka më shumë. Një hap drejt shkollës. Shkronj unë dhe numrat, unë dhe mjedisi, unë dhe shkronjat. Po pra, një hap drejt shkollës. Shikojmë librat, ja librat unë dhe shkronjat. Sienna, tregoje pak unë dhe shkronjat. Gjojmë Sienna. Unë e shkronja. Po, për ke mësuar? Unë e shkronja. Unë ka mësuar për shkronja. Po? Dhe të lexoj. Ke mësuar për shkronja dhe të lexosh. Bravo. Atëhere, kush ishte tjetër? Kush ishte te numrat? Kush ishte numrat? Mirë, se ti më pëlqen shumë, nuk e di pse. Mësuaj që ke mësuar nga numrat? Diçka, nga 0 deri tek 10, si që kemi të këtu. Shisa të bukra janë të ju, a ka të reguar të isha besoj. Ama e po dhe mjedisi. Unë dhe mjedisi, ja po doli, po ti nga unë dhe mjedisi, që a ke mësuar? Stinat. Stinat? Bravo. Unë dhe arti, kush është artist tu? Gëti të dam. Shkronjat, artist, artist, kur ti të pikturoj më bukur. A i është e mirë, do t'ja japim. Bravo.